E mbani mend Marian e për ty, sot është 41 vjeç dhe do t'ju habis me pamjen e saj. Me siguri të gjithë mbani mend telenovelën e parë të dubluar në shqip me titull Për ty, një prodhim meksikan i vitit 2002. I cili është transmetuar në Shqipëri në vitin 2004. Telenovela tregonte dashurinë e dy të rinjve të cilët njihen në rrethana jo të mira, por me peripecitë që kalojnë e bëjnë telenovelën shumë interesante. Personazhi kryesor me emrin Maria, aktoria Ana de la Ruega, sot është 41 vjeç, por ka mbetur sikur të jetë 20. Këtë e tregojnë dhe fotot që aposton në rrjetet sociale ku shfaqet shumë tërheqëse dhe në formë. Kjo është falë ushtrimeve të shumta dhe gjimnastikës, tregon ajo.